sqarosh pak si ka ndërhyrë këtu Nalbati, i cili nëse do të pranojë amendamenti i tij, do të detyrohet rithemelimin që të shkonte të votonte, se s'do kishte sens që majorancat pranonte amendamentin e rithemelimit dhe të votonte PD-ja bashkë. I rithemelimit ka një paradoks. Sepse rithemelimi nuk e pranon që në rast ndryshe nga Zoti Basha, që e kushtozon shumë qartë shëndrimin e protestusit. Në rast se do të pranohet amendamenti, unë jam i gatshëm të vij dhe të votoj në parlament, ju jap votat, se edhe këtu ka një po prap një kleç tjetër që i duan shumë pak vota socialistëve. Por bardhje sot në emër edhe të grupit të deputetëve të rithemelimit e theksoi që ne jemi në protestë dhe protesta do të vijojë. Pra, e mbylli rrugën çdo lloj kompromisi. Do të pranoj kërkesa e Nalbatit, po marr një rast hipotetik. Do të ishte e pasigurt vota e deputetëve të rithemelimit, sepse vazhdojnë që argumentin kryesor ta kenë faktin që janë në kaos, pra janë në aksion, në betej, dhe për këtë arsye nuk marrin pjesë as në diskutime dhe as në votim. Prandaj thashë që është pak paradoksale, nga një anë shkojnë dhe propozojnë amendamente, nga një anë tjetër nuk janë të gatshëm që ta thyejnë, më qoftë edhe për një seancë shumë të rëndësishme, siç është ajo për votimin e amnistisë, gjithë betejën e tyre, për t'i dhënë qytetarëve një gjë që pritet prej fund vitit.